Jekja një shetë, tëp, ja qiti shohët, kërk në strajtë të nëzonëzve. Kur ka marrë, s'kam posë të marrë, më ka rej nana më zvetë. Po më vjedhë. Po, që ko mujtë? Dëgja beshë, ti beshë, beshë, që shkena vjedhë asë të shota. Me këtë shohë, kur i ka bashkë i vitinës, jam, me atëm pa bukë. Buka ra, buka dhe mojtë s'kem pasë, sa shabit, shabit, jim sej, tha, që franken, tha, shto, ishin do shota, aty në jazë. Shkoj që tha, di shka, tha, veç që tja setën për mi tëp, pe morë mi shot e shes me 12 banka, shkoj më blim bukëfure. Unë nuk e kom dita i sabit, e jekja një setën, tëp, ja që ti shot, kërk në strajtë të nëzonëzve, kem qenë 9 vjeqarë dhe vjeqarë, e morëm në vit një e shetëm, 12 banka në atë kona e dha, shku më drejtë në furë, e o mësum me bon shërë, e blesh me një gjysë buke, për gjysë me një lokum, Një kem qenë të faqe dhe dhune dhe aja një sumur rritë. E, qa e shere, maj madhë që e këmë banë, atër do të rritë të dishtë, ju jash me ka një shotë. Kalëzëj, mu të ramadha ko në fijume, e në atë ko, pes, si me thonë, pes ojrë, sot, e ja kam vjedhë për më shku me luj me tëpë, se s'kisha shka me hangër bukë, kur kam marë, s'kam posë për marë, më ka rej nana më zvetë. Mbytën ka. Po, i rash pëzhmanë, se si kalëzova, po ta kisha pëjtë nanën, së më kishë danë atë pare. A vesh jam rrenë një tri herë për që atë pare. E kur atë herë, se të s'kam prekë gjë. A besën, mësimi mirë shumë, shumë o konë. A ma si e vogën, s'kishim atë herë, i mi konë në zvetë, të farë jetë. Po, a konë bona e shërë, por në atë kohën e konë se drua shërë, po, kur e konë rrenë. Edhe, Ma sa ndej, ka ndashtë më përjashtu për shkëllë, e s'kom këzumë i kalëzovabës, po për fatë arsimtarë tjerë më kanë shvetuë edhe kom shtuë pa përjashtu për shkëllë. Ju, asfarë, me pa ditë edhe ma shumë së kur se qëtash qka janë. Ha? Po, u silke keqë me shqiptarë, u shqip keqë që i edukumë është anti-shqiptarë, edhe për ata. Atëherë do tjerë shqiptarë që ishin zonë sa ma të ri, aj i ke strajtëjke e une për fatë isha me rritur, e kisha fuqi edhe une të ne ju dole në mbrojtje këtyne edhe e rafa. Një shërë që e ke bërë, që zënë një kanë të për kujnë, që s'ke guzumë? Ja, zguzë e asash me kanë të zumë. Halo, që pas ke bërë? Ja, pas ke bërë. Kom bërë diska. Kom vjedhë. Ke vjedhë? Qa ke vjedhë? Qa kom ujtë. A i ke robë? Ha? A kjera për shumë? Po që shumë, mëre? Po s'kina posa tërë sa me bjedhë oqës. Dorda, molla, kalamoqa, kompira, që tu. Qëre zotë i në rujtë veç më mordë në koha, për bëgë ngojë mës me posë me hongër, aty nuk qyri ja thmija mës me posë sa me hongër. Po sa zotë në dhe bonkë në më gjende me thy. Se marketat mo. Ato për t'kallë zëjë drejtë, kështu, barre... Ha? Jo, thotë si lo, marve sa të më vynë. Ja, thotë jo. S'kom bo shere, se s'kemi guzoh me bo shere. Po pe i gjyshe familjes. Po në kondo. Po konu shi, po konu kujdes shumë për fmi. Edhe s'kemi guzoh me bo shere. Po ma shumë të ashtë me bo hajre. E mus me bo shere se po bune shere. Vaj halë që atë gjonë.